Faleminderit se keni ardhë me na vizitua, se na jemi në gjendje të turbullueshme. Kjo nuk ka gjendje mizore. Une, që ti jam akademikut, veç pak se që kjo loster, që ti jam akademikut, unë ja kum grue një baldës temën. E mirë, e vogël, e jeshme qaja që është, Hasime ka pas emnin, nuk di gjo, masi që ka jetu kjo një 2 ditë me të, 2 ditë ka jetu. Jo, Jo, po. Disa qase. Jo, disa qase, po vallahi, ka jetu më doket një 24 orë me të, kur erdha me lyp e kish pas bo plëm. La ilahe illallah, pse bëhet njeri plëm e fluturon qashtu, tash nuk e dim ku na Hasimja, e ka hongër dagani, e ka hongër dreshi, e ka rru dreshi, në sens dim, hiq. Qitu mush plot gazetar, edhe mo nuk kem dit gjo, gruën e kom pas, far grue Hasimja, motra e Hasime Sabila, zoti, hajre bofte e mirë, mo Sabila, qatë grue kom njeftu unë kur i kom pas 7 vjeç. Me zër ma patëm sitnue, qato ma ka bo veç. A din, jem në gjendje të ronë, as je aj që e prem viqin, as je aj që e mera flen me ta qysh flet me veç, që kjo akademiku që kjo shensori. Ai nuk është e vërtet, gjitha këto se është pak i turbulluar. E gruën tone që ke bo gullash? E, fatkeqësisht. Dëgjoj, unë pas vdekjes së Ludvigut, gjithçka mori një kaje tjetër. Minin, ja po ta shkojsh, pam, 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 ja myta. Po tash edhe ma sollën Hasimën, edhe ajo piu vet disa komponime të patestuara në mungesë të Ja, Ludvigut ke shtime dhe u ti. shndrua në pëllumb. Pastaj duke mos më besuar, zotëri Sahiti ja dha Sabilës dhe u shndrua në viq. Dhe fatkeqësisht gruaja ime kështu pak si ekscentrike dhe egocentrike, piu dhe u bë gullash. Po unë jam në mes të disa komponimeve postmoderne dhe shpresoj se janë në të mirë të njerëzimit, po akoma nuk janë të përfunduara dhe testuara. Ndodhi një gabim, po do të bëhet mirë. Unë me jam në gjendje të ronë se na e na bani pak kopshti zoologjik. Kjo është merë, kjo kun bo s'ka ndodhë, as në Indi, as Pakistan, as në Kuwait, as kun s'ka ndodhë. Për herë të parë kun bo të që ky. Veç apelojmë edhe të qeveria, edhe të gjithë njerëzit me ndihma, me qatë kanë mundësi, me na i kthy grota, me na i bo diçka se na bo si dreshën. Jo, vetëm një çast. Unë apeloj te qeveria. Pa dyshim një ngjarje tronditëse. Kjo vë edhe një herë në spikame problemet e shoqërisë sonë me emancipimin e gruas. Me emancipimin e gruas. Po sepse këtu lind edhe pyetja përse këta zotëri nuk i provuan këto komponime kimike në vetvete, por në gratë e tyre. Si të qoftë të jetë, të shohim reagimet e institucioneve të Kosovës. Kur doni djem shkojmë, që jeni gati veç tregoni. Në o ti, nuk ka ne, alo, nuk ka nevoj mizda mizda aty ma skamere. As një fjallë, të keni pak respekt edhe kultur para kupit, sidomos para kuvendit të Kosovës. Ne vazhdimisht si kuvendi i Kosovës po përpiqemi të bëjmë projekte sa më të mira për Kosovën. Ne me indinjatë të thellë morëm lajmin për rastin që ndodhi në Lamellën C7 /12 1224, ishte një rast tronditës për popullin të Kosovës. Unë e kam cek 2-3 herë dhe në qeveri, po s'po ta ras kërkush. Veç m'ja u kajt nënë m'ja u thy kryt. Po më nëna m'ja nal mikrofonin trak, po më nëna edhe kur po dal në pauzë, na i far boksi, na i far bryli, po shqiptari nuk merr vesh pa ja shti kryt me ngele. Po, rasti jam akademikit më ka shqetësu shumë, mu ba në ditë sodit gruja veç, ty bejstikva, është shumë e ranë. Se na tanë kem gra, tani i dojmë, i respektojmë, edhe i qeshim ha ha, hi hi, ta uroj vitin e ri. Është mirë me qenë me përkra si qeveri shkencën të Kosovës. Nuk po përkrahet. Unë e njoh personalisht edhe akademikun, edhe zotëri Sait Lisin, që na ka përkrah vazhdimisht gjatë luftës. I kujtoj ato ditë të vështira të vitit 1990, 94, 98. Sa smokin, sa shtapiqin, më ka pru Sahiti, ka jes, ka 2-3 ditë, pa hongër, pa pi, veç për hatër të Kosovës me përkrah projektin. Unë edhe fola edhe me Begjin, edhe ajo është kogja i shqetësum, edhe kisha pas qef mu prononcu edhe zotri Begjer Pacolli, Thaqin edhe ato kisha pas marak me shti mu prononcu për laboratorin e akademikut që u shëndru gruja në veç, po aj me që të farfus notën po mirët, me sapit në u ka rrasë kogja shumë. Po, inshallah hajr, edhe le ta din edhe populli që nuk po përkrahet as shkenca, as kultura, Nga një planet tjetër ka ardhë një uuu, uuu, vetëm kur të bëhet e madhe, kini me lypi Ismailin, po atëherë do të është vonë. E përkrahim Ismailin, vdekje korrupsionit, liri qytetarëve. Ku po ma nin mëre mua bo njeri veç a viqi njeri fët po ma nin me s'ma përmen viqin vllovi është si që jam unë e kisha mori kisha blu e të kisha bo qebapa suxhuka isha knoq të hongër që s'kom hongër që një tri dit ku ku mi kujtove qebapa dreqit hong ku ma kujtove vallon se unë çdo ditë i bli popis tem qebapa çdo ditë më qenë mi bli qebapa edhe bira edhe bile një ditë shkova mi bli qebapa I bleva qebapa tu këti rrugët shpim ja që popis teme Edhe ja qova të shkrivi ke era qebapa Dhe o zë qëfar eri qebapa Hajde se po thirin për cigare, a ki cigare? Ku po, kom se dush, mere, mere bleni Po, pore që këtë bli qebapa vdovi jem Dhe shkruj Jo, i... Që e ka cigare, e s'te ka Po, po, që po vi, tëm Ku të shpejt? Haj Haj O, lëdh, që një dorjo? Për çka po bëhet fjalë këtu? Qa menoni për njerin që u bo viç, zotni? Ajo shkencëtarja? Po, Po shoh familjen katastrofë. Mu bo njeri viç në ditë sotit, shumë keq, ha? Mu dhëm të jam akademiki, i naq. Se, apo kuptoj qysh o puna. Tash, mu të bo gruja viç, as i aj që e pren viçin, as aj që e man viçin, se me viç nuk flet. Viç katastrofë për qëta shkencëtarët e rinj Kosovë. Seriozisht, as pi përkrah kush, kjo është shteti i poshtër. Mas pari me konë shteti i mirë, kish jetu Nëna Terezë këtu. Kish jetu dhe Ismail Kadare, pa momentin, një kjot, këtë pikë të ujtë. Se s'ka kurgjo, veç që e laskuca bërdhok. Po, a di që puna? Veç pak se lukë si këmë ngër pite shumë. A, e më gjironi apet? Po. Qa po këqyra pa pak? Katastrofë, s'po përkrahet hiç në Kosovë, qeveria s'po përkrah shkencëtarët. Ai për mua është një, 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 ai, unë një kisha jep Oscar. Seriozisht po them. Oscar i kisha jep. Po, ka e nonën, s'po ka kushte këtu në Kosovë, të bëhet gruja viç, gullash, ka e nonën. Ishalla e gjani ilaçin. Hajt me sy shumë këtu, kore. Aj, me det, haj. A, pe Nino e Sabile, a veç pëlbihesh. Krejt, bota e ka marrë vesh për ty. Sahit, Sahit. E, pirola të koftë, bravo të koftë. Ha, bash më pëlqen ky Behxheti. E nive që dha, sa pelegrin është, tha, ju njës, tha, pe indis. Lobim është Sahit, ajo, lobim, lobim. A është pak politik, veç vallahi, ta ka pa dhe hajrin, se me një herindia kërrës e pranoj Kosovën. Paj. Vallahi rrënofshëm akademik, se e ke, e ke trulluar një botë. Hallall të koftë. Mo e trullova edhe vetë vetëm, mor Sahit, po shi mendoja diçka tjetër të dilja dola në viqen në kota, jam fat lutem shpirt. Po i pasha zotin, veç ishalla i pranojnë hala shtetet Kosovën. Po, po, Sahit. Se kjo vepër kam, kemi ani zonë Oscar kemi marrë, ne besë e ki që është ai Po, Sahit, po. Do të marrë, do të marrë, Sahit. Sahit, çka me ba, mor, kem shumë punë, Sahit, o si t'i kthejmë. Po i pasha zotin, hes po mërzit na, po a ti pim një dy kafe? Mërzitja? Hu, Allah, ndërtone, maj veç pak Sabile. Po, po. Sabile? Hajde, hajde, zoja Sabile. Hajde. Bibi, si një! Allah, Allah. Veç pak, ka dole, pak. As një zo, ka dole. Hajde, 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 me ren pak. Ka dole se tanë keni me marrë intervistë. Urdhë. Uh, Professor Ismaili, there have been claims that your experiment has transformed human beings into animals. How is this possible? How did it happen? I'm not sure. I'm not sure. I was doing some uh, research on the uh, between quotient and subconscient. All of, all of a sudden, uh, they transform it into animals and uh, goulash. Actually, it's my dear, but it's now it's goulash. Right, okay, thank you very much. It's welcome. It's no problem. Veç me ren, me ren. Po, urdhë. Glaubst du, dass dai ein Durchbruch ist? No, I Deutsch, no, I Deutsche. A di Gjermaner. Deutschland. Ja, Merkel. Ja, ja. Ah, guten Tag. Uh, wie geht's gut? Gut, gut, gut. gut. Uh, für mich, er, für meine Kollegen, für meine Frau ist äh, eine Katastrophe. Ich meine keine Scheiße, die ich wie mein Bruder, der oft preferiere ich, wie die nichts arbeitet, die kommen nichts verstehen. Aber tut mir leid, für meine Frau, für mein herzlich. Qa me bo? Ja. Oui, oui. Po. Oui, mais ce n'est plus uniquement personnel. Non, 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 jamais. La, la, la putain de merde. La, la tragédie. Il s'agit d'intérêt public d'alimentaire. Ah, non, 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 non. Eh, là, tu juste deux parties. La contradiction, je comprends pourquoi tu me de feu, Rezetal. Là, tu comprends ta putain. Non, jamais. La putain de merde. Uh, Urna. S'kumi masen i deskha. それは私たちの先にあるカノンのにを供養することことことがいいです。私たちすべてお互いの世話このボイの私たち大中ハトシェンド。Fukushi nuk entau ki euro ato yako nairo vukaku shinapibaku hatu sugenishi rotani të kosoka genishi këta. Jo, nafsh. Ku studim? An studim, a? Jo, nafsh. Господине. Да. Дали са овим поступком желите да менјате ситуацију на Космету? Не, Прво не, nije не, Kosmet, не. no Kosovo. Не, не, господине. Т- То нема ништа политичка. То е, е фамилијарна трагедија. А ја, ја ти рекlim и кад, кад ја... Zara, zara si. А шко ја? Ута с***ни. Policia, policia. Atë të japs, nënën e shpjunave. Se dik martë ju ka pru juve. Që si mu ta jeni, që si kërna delponde ju ka pru juve. Bu, ta nënën o meta i kush, të shtryu dhe krejt. Zonjë Sabile lëshuan këmbat si duket, ha? Ne, ti gjinohet se e pe deshe tranuna ta gazetar të As që hamamit. s'më ndëgjohet fare, u shqetësua Dresh që fort. si di hong, se që si... A, qysh, fort të bon nervoz, a? E, sa e... Tro i nyra sëro respektis kishin. Po sa i tash u bëm horë edhe me këta ndërkombëtarët, ishin krejt, Japan, Pa çfarë hore, Allah hile, Çifut. Një motik i krejt qëta janë me fusnot, qëta kanë pru fusnot edhe Kosovën Pa çdo. jam bre sa i do, jam dhe nuk janë, e ke parasysh se duhet duhet ta mbash pak qetësinë, e ke parasysh. Përse Po, ke be pra sa i do, nuk duhet Po, të dorëzohesh para gërdhojave, e ke parasysh. Ti, a ke po, çfarë, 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 shkencë e ke bo, e ke bo Sabilën veç e gullashe, edhe a pe, ba, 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 ba. Po mirë, bre, po mirë e ke edhe ti sa i se asnjë donacion nuk e kam as prej. A e ke bo në A herë unë i një shërbej tonë? njerëzimit, kombit Ata kanë jep një sen në herë. Jo, kurr. As kur e s'kan me të jep. Ah, qysh, Qetëso. qatina, shkau. Çka të bëjmë tash? Çka të bëjmë? Ai, um, qysh e me bo, pe i pim dy kapë edhe, Ani, veç edhe të lutem, qetësohu Zahid se Ah. me qetësi do arrim diçka, me me panik, me nervoz arrit asgjë. ke Zilja, më ka demek. Wallahi, hajde Mos gos. qoftë në ambasador tash. Pa thu. Pa i nuk i di sa i ti mor, morri bujke. Allah ndërtone. Baza! Baza! Nga ngjarja se jemi numër 38, hymja. Dera, po më Në rregull, është. në rregull. Çka ndodhi? Po, sa? po, Çka e, ndodhi? gap. Mo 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 Zahid, mos luaj. Po, e som Nuk ka shefe dikur poshtë, zoti, Është se e policia. jashtëligjshme, Zahid. Kush? Policia është e dera. Po, mos Zahid, po pse policia? Po, mos unë jam kombëtare, ma gjajnë dikur në Mirë pojtë be Zahid, ti në emën kombi gjithçka, po tash jemi në liri Po, mos. e bre burr vesh të në të Ransin ka, jo, çfarë, Rusia, Po, çka? po, po, burr, shtene bre, mo. Po mo mo Zahid, po kërse. Shtene bre, gërë fera dikur. Mirë, mirë, hajde. O Zahid, Zahid, Zahid. S'kan ku shkojnë, sa shë fjellën? Boll, boll, boll. Policia! Se qelë me zile, për më derës. Shkoj. U e thime derën. Ma fort, koleg, ma fort. Pa. Mirë dita, zotni. Mor dita, zotërie. Mirë dita, o banese sa e të plisit. Unë e vetë jam Zahid Plisi. Kemi informata për të shtëna me armë zjarri. Të shtëna me armë banes tem? Pa, kini... Kur e përjet? E shpa, kini gju, pam, pam! Pasha zotin, kur e përjet? Na jep stacionit policisë. Veç pak, veç pak, koleg. Ofro mu pak? Fra. Hajde. Po ren, koleg. E dita, e dita që pa Pasha zotin, Veç zot. pak, pa me rrugën. Veç pak, bële ble kuronin. O burr, pasha zotin, nuk kemi gjunë na, pa që Mos e e të brek fort. hekrin. Ergo. Se në brek hekrin. Shtetë atë. A se zo. Po, Hajde mi na po. rrugën. Po na. Unë nani, hajde, unë nani, po. Po heq a se zo, ve. Po, hajde, mirë se. Hajde, unë nani. Mirë dita. Shokem. Mirë dita, unë jam Ismaili, si jeni? Unë e dorën. është një shok jemi i ngushtë të këshi, është ham akademik dhe shkencëtar. Qyre, këtu i na orë nea, se këtu kile gju dikush malti. U pasha zotin o As ti fjalë, bre! Kjo është kolegja Miradia. Miradia është gjenerata e parë e policisë. Ka qenë kolege me Atifete Jahjagën. Mrekulli. Kjo ka bo patroll para 10 vjetë me Atifete Jahjagën nëpër kufi. Kjo i ka jep urdhna Atifete Jahjagës. A jeni mirë bashkë. Po le me dore me peshka ta ka ke me ta fut, jo, prej veç pak. Këta e ka thirrë dili për mu bo presidente. Kjo s'ka pranu. Koleg, nuk ki nevojë me i laknave. Po. Kemi informata për shtëna me armë. Po vetëm se e keni një gabim të vogël, se ka qenë edhe në lajme, ka pas një shpërthim në laborator, ka qenë edhe në lajme, ishin edhe gazetarët këtu edhe kanë ndodhur Nashta keni ndëgjua për lajme që Po, pa thanë sigurt. zotri akademiku. S'kemi kohë na me, me pa lajme. E po sigur ti kishit pa lajme. Me me vepra. E po dikush jo pas ka rrajt atëherë se... O zotni. E, së pa të shatë shka për mbëndër mas shumë se pa rrajt shumë. O, ka dole bre burë se... Si a i shtojni me kurdel, ku e ki vjelinën? Ah? A ka mundësi me na tregu për se kemi Po, po. informata për të shtëna me armë. Ju Për atë lutem, kemi a ardhur. ka mundësi ju me qenë më të qetë se ju jeni shërbim policor, ju lutem. Ua, qitë në altin! Unë e qyre veç me O, kapëzaj, burë. nga veç pak, nga Pa veç lutem, pak. ta krymat e marrë burë, kena dur. Gojë se trosh, më shire gojën. Pa s'ka kuptim, Fani, kështu. a ka mundësi që është ky gullash? E, e zoja ime. Kush? Atje, çka po livrit? Atje është gruaja jeme. Është zoja Sabile, zoja Sabile. Çau, çau. Po ku? Është Gruaja jeme burë. Zoja Sabile. Kjo Ka dalë. gruaja Ka dalë, shku shko se shërbimi policor. Abuzim me kafsh! Jo, jo, është një mënyrë, ju lutem, ju dukemi ne të çmendur, jo, jo. Kjo, nështë nuk i pasi po ju gjojme, se kjo është një rast specifik në Kosovë që ka ndodhur dhe kjo gruaja jeme. Kjo është Rast një specifik komponimi, konfiskim! komponimi. Jo, jo, ju Pulju, lutem. mbyllë gojën! Pulju! Konfiskim! Qyre gojën, bre? Për forcime. Ko, ko, komponimi. Baza këtu është Kadria me Miradin, dëla për forcime. Veç pak. Veç pak mes edhe gruma të të burë, po kjo, kjo është... Ju lutem, nëse doni unë të shkojmë në laborator, do ja sjell një komponent, do e nevojë pini dhe do e konfiskim. shihni, do jeni dëshmitar të asaj pune që ka ndodhur me Ju ta. në stacion! Ani në rregull bre, në rregull, Hajde. kam bes kem, bes si pas një po lojme Jo, të nuk është në rregull, sa i to janë gratë tona, mos ai, çfarë rregulli? Nuk është në rregull. Unë nuk lejoj. Lutem! Nuk lejoj. Qatë si me më do me stëk, me me marrë, idiot! Ku e ki violinën? Gruja jote kjo! Në rregull, në Ka thënë rregull. me çfarë? Qa jo gruja jote? Gruaja jeme Sabila, po. Apo ze me kofsht? Po ti me gullash, ka me voti me gullash, e s'më mërë bash. Kap një sajt, hajdi për para në stacion policisë, gullashi me morëm, viqi me morëm, lopë me morëm, po shkoj. Jo, nuk bën me i marr. Nuk bën me i marr. Qysh nuk bën me marrë? Nuk bën me i marr. Ti mu? A, a jeni për pak keksa, me pi diçka mu qetësu. Ula, bere që sërë pak. Meni janë stacion, ju thash. Po sënë, ani bilet Hajde nuk ka mo fjalë, O s'ka zoj, diskutime. veç janë gjithë kërpeshën, bile e merë si njeri. A ka nevojë mi arrestu? Jo, asnjëherë, që veç me marrë beli dhe konope, Ani merre konope. merë dhe ti A ki qetë. konope? Sa het, më brese, këto janë gratë që bën me jo Me dhomë. bom akademik, tash, po duhet mi Jo, marrë. nuk bën sa heti. Pja jepën bre burë, në rregull, do pja gjithë kërpeshën, hajde. Me stacion me shku, hajde, qëto me besu? Lajme, gazetar me i pasur. Miradi, qëto me gullashi? Që le përgohen se shumë, shumë po habareshesh. Hajde, po. O sa het, mërë ti pas ke armë për një ushtri, mërë sa het. Allah. Ej, mos, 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 lej, lej këtu. Të Lutem, shkojmë në paqësore sa het. Që Qëre, nuk kuptoj. Ej, am akademik. Në mënyrë paqësore, njeri s'mënët me hongër as një pulë të pjekt. Ha? Nuk mënët me hongër as pulën e pjekt në mënyrë paqësore, pa e kop, e pa e shkyje, pa e ngull thikën e me te çka na vit. A e pe shusit me mua e mos të çoki. Marrë dhe të mjardhë, me kom njoftua për gjithë vend. Po, vesa i të dha e shqiptar. Po shqiptar. Magar, po është Pa e pe shqiptar. shusil. Ja marrë, tha jem shile gojnë e mahinin e herdurve. Es me mua. A janë shumë, Miradi, hajde. Hajde, drejt stacion policisë. Ty, ty, gullashin, lëpën, të të katër stacion policisë. Që, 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 që. Mas pari, As të zove, ku që ka ishe ti me ta përmbledhim, as të zove. po ka dalë bura, a doshte, a doshte me marrë viqin. Po, ka me viqin, te ko viqin stacion... E, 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 urdhnoni. që? Urdhnoni. A shkoj, po? Ku, ku, ku po dalë? E balkoni me kësya? Ka dalë. A i lodh? Ma, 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 profesor. Durët poshtë. Pa qëre, o zotni. Qëre, boll, koke, një farë pisi koke, se dy tri herë me i preke edhe moralën preke. Pa sha zot. As një fjalë mes tani, a e njeh komandant Pamukin? Po, e kom një zonë. E, unë jam qaj ta pi gjakin me pamuk, cak, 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 që është apo A jeni mirë, që? As një fjalë. I kosh falë që kom luftu për qitë uniform që ti e ke vesh. Se pasha shpirtin e nonës. Jo, kry! Ha? Krati! Krati! Patrona! Pasha zotin këta tash i marrin përparsime të në rabote loshe. S'ka lidhje Sait, s'ka lidhje Sait se kam një ide. Po çfarë ide jo, akademik?